Konkurrentë të e përputhen edhe pas emisionit janë shumë të përfullur në mediat e showbizit shqiptar. Ata sillin nga jetët e tyre momente shumë interesante që i ndajnë me ne në përmjet rrjeteve sociale. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndër konkurentët më të dashur të emisionit përputhen ishte edhe Meliku. A ishte prej djemve më sharmant në emision, por që nuk arriti të krijoj një lidhje që të mbaje edhe jashtë emisionit. A i së fundi i dha fund beqaris duke u martuar me një bjonde bukuroshe me të cilën solën shumë foto nga dasme atyre. E në postimin e fundit a ju pa duke u kurorzuar bashk me të dhe kishte lën bishkrimin, sigurisht mbi emrin e burit, dhe kishte etiketuar gruan e tij.